Është mbajtur seminari optat për antitrafikimin, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në fjalën e tij, zëvendës ambasadore amerikan Henry Jardine u shpreh se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, për sa i takon bashkëpunimit tonë dhe ka shprehur gatishmërinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mbështetjen ndaj qeverisë shqiptare në punën e saj në luftën kundër trafikut dhe krimit të organizuar, ndërkaq zëvendës ambasadori ka kërkuar më shumë bashkëpunim ndërinstitucional në luftën kundër krimit, duke u shprehur se duhet bërë edhe më shumë në këtë drejtim. I pranishëm, Adnan Xholi është shprehur se gjatë muajve të fundit janë shtuar raportimet në luftën kundër trafikimit, duke theksuar se trafikimi mund të luftohet vetëm në sajtë një bashkëpunimi të ngushtë ndër institucional. Ky lloj trafikimi mund të luftohet vetëm nëpërmjet bashkëpunimit ndër institucional. Serin e takimeve të organizuara me qëllim antitrafikimin e qenë njerëzore, duke se aktualisht ka dhënë efektet e saj. Strategjia dhe plani veprimit kundër trafikimit është një instrument për të gjithë aktorët shtetror dhe jo shtetror, si dhe partnerë ndërkombëtar në një kuptim të përbashkët të situatës së trafikimit të qenieve njerëzore, sfidave që shtrihen përpara dhe përballimin e tyre, e cila parashtron bashkëpunimin dhe bashkërëndimin mes të gjithë aktorëve, rolet dhe përgjegjësitë e tyre përkatëse për të arritur në një qasje efikase dhe të harmonizuar për të siguruar si mbështetjen e nevojshme politike, ashtu edhe ato financiare për zbatimin e masave të parashikuara.